Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Viti 19, Generali Romak, Gjermaniku paprit mas vdes në Antioki në rrethana misterioze. Historiani Tacitus thot se ju helmua nga guvernatori Sirian në urdrat e perandorit Tiberi. 680, në betejën e Qerbelas, Hysein bin Ali, nipi profetit Muhammed, vritet nga forcat e kalifit Jezidi I. Hyseini kishte refuzuar njohjen e pushtetit të kalifit. 1845, në Annapolis, Maryland, hapet shkolla detare me 50 student, nën oficer marine dhe 7 profesor. Sot kjo shkollë quhet Akademia Detare e Shteteve të Bashkuara. 1909, Gazeta Daily njofton se në New York funksionon një bankë quajtur Toçi, sipas emrit të pronarit arbëresh. 1913, Woodrow Wilson shkakton shpërthimin në Dick Gamboas, duke dhënë fund punimeve në kanalin e Panamas. Me prekje në një butoni në Washington, presidenti Wilson ndezi 8 ton dinamit mira kilometra larg. Shpërthimi hodhi në erë pengesën e fundit për kalimin e anijeve në kanalin e Panamas. 1928, Chiang Kai-shek bëhet president i Republikës së Kinës. 1938, hapet ura Blue Water Bridge, duke mundësuar lidhjen mes Port Huron, Michigan dhe Sarnia, Ontario. 1944, 800 fëmijë rom vriten brenda një dite në kampin nazist të përqendrimit në Auschwitz. 1957, presidenti amerikan Dwight Eisenhower i kërkon dijes ministrit të financave të Ghanës Komlak Bailey Gdema, pasi atij ishte refuzuar shërbimin në një restoran në Dover, Delaware. 1971, ura e Londrës mbi lumin Tamiz e çmontuar, shitur, zhvendosur, ndërtuar me të njëjtin material, kur i hap në qytetin Lake Havasu të Arizonës. 1947, Holokausti Shqiptar, një grup të putetër social-demokrat pushkatohen në burgjet e Tiranës nga diktatura komuniste. Nga 17 akuzuarit në 10 tetor në 1947, 3 deputetu dënuan me varje dhe 14 të tjerë me pushkatim. 1951, likuidohet grupi Hasan Remnikut. 1969, King Crimson paraqesin albumin e tyre të parë, In the Court of Crimson King, që konsiderohet albumi parë i llojit progressive rock. 1979, loja Pac-Man u paraqit në tregun japonez nga kompania Namco. 2005, Angela Merkel bëhet kancelarja e parë femër e Gjermanisë dhe liderja e parë nga Ishlindja komuniste. 2008, Gjykata Supreme e Connecticut mori vendim që çiftet homoseksuale kanë të drejtë të martohen.